Po zgjohen të rënët. Në ecejaket e këtij brezi s'po ndihet më hapi njerëzor. Të gjallët s'qenkan më të gjallë, të vdekurit vdekjen më s'durojnë. Nga vendi shqipes po largohen. Në dhe të huaj po vënë kurorë. Vallë pse po ikin djemtë azganë dhe këto vajza bardhë si borë? Të rënët poshtë dheut flasin. Ku shkoi vallë zëri rinor? Veç era fryn diku përplaset në ndonjë shkëmb, në ndonjë hon. Dhe qenie e gjallë është rralluar. Shumë rrallë dëgjohen cicërimë. Natyra zgjohet e shqetësuar. Natyra ngryset në trishtim. Një zë oshtin nëpër shekuj. Një zë prej etri shekullor. Atdhetarizmi zgjon të vdekurit, të gatshëm prapë të bien dëshmorë.